Ngjarje tragjike, dy pushues mbytën në plazhin në Spidhes. Dy pushues janë mbytur para ditën e sotme në plazhin në Spidhes në Kavaj. Mësohet se këta persona, ende të pa identifikuar, dyshohet se janë nga Maqedonia e Veriut, janë mbytur si pasojë dallgëve të mëdha. Njoftimi policisë. Rreth orës 11:25 në plazhin në Spidhes, dy shtetas të gjinisë mashkullore, ende të pa identifikuar, dyshohet se janë shtetas Maqedonas, rreth 70 vjeç. Dyshohet se si pasojë plagëve janë mbytur në det. Si pasojë dallgëve janë mbytur në det. Grupi hetimor ndodhet në vendin e ngjarjes dhe po punon për identifikimin e tyre dhe sqarimin e plotë rrethanave të ngjarjes.